Përshëndetje miq. Do të flasim sot si të realizojmë synimet tona, ëndrat tona, planet tona të jetës, të bëjmë ato realitet dhe të ecim sipas këtyre planeve. Por përpara se të fillojmë, do të kërkoja nga juve të bëni vetes këto pyetje. Çfarë dua unë? Çfarë kërkoj unë? Çfarë dua të realizoj në jetën time? Kur kam pyetur dikë lidhur me këto pyetje, më është përgjigjur: unë dua të jem shumë i mirë në profesionin tim. Unë dua që të jem i prindi mirë. Unë dua që të jem njëri i formuar nga ana intelektuale. Unë dua që të jemi pasur, unë dua që të kemë shumë miq të vyer. Pikrisht këto janë një përgjigje, dhe ai e kishte të qartë synimin e tij. Dhe këtu fillon udhëtimi. Në momentin që neve kemi të qartë synimin ton, në momentin që neve e dim se çfarë duam, atëherë neve mund të ecim drejt kësaj rruge, ne mund të arrijmë ato gjëra. Ky është hapi i parë. Hapi i dytë është që neve të kemi një qëllim pse i duam ato. Po, ne duam që të jemi njerëz të shëndetshëm, neve duam që të jemi njerëz të pasur. Ne duam që të jemi të mirë në profesionin tonë, ne duam që të jemi intelektual, ne duam që të kemi miq të vyer, po pse i duam këto? Duhet të kemi një përgjigje. Për shembull, unë dua të jemi pasur sepse dua që fëmijët e mi të shkojnë në një shkollë të mirë. Unë dua të jemi pasur sepse dua të blej një shtëpi të mirë, se dua të blej një makinë të mirë. Edhe këto janë një përgjigje. Gjithsesi, unë dua të jem njëri i mirë sepse dua të jem në shërbim të njerëzve të tjerë. Detyrimisht duhet të kemi një përgjigje. Hapi i tretë është të imagjinuarit, sepse të nderuar miq, truri nuk e ndan atë që është imagjinat dhe nga atë që është realitet. Atë i duket një lloj. Një gjë që neve kemi jetuar ose që jetojmë dhe atë që e imagjinojmë sikur e jetojmë atë. Kam bërë një studim në lidhje me këtë. Kanë marrë dy student pianoje dhe ju kanë dhënë të dyve të njëjtën pjesë për të mësuar. Pasi i lanë që të punonin për disa kohë, ju dhanë atyre mundësinë dhe një javë që të përgatiteshin. Njëri prej tyre i thanë që të punonte dhe të ushtrojë në piano, nërsa tjetrit i thanë që ti nuk do punosh me piano. Ti do të ushtrohesh vetëm me imagjinatën tënde. Do të bësh sikur i bie pianos në imagjinatën tënde. Dhe pas një jave, pas skanerit që i bën trurin të tyre, gjetën të njëjtat gjurmë. Te të dy kishte të njëjtin zhvillim neurologjik. Çdo gjë fillon nga një mendim. Einstein thotë që në univers gjithçka është energji dhe gjithçka vibron. Edhe mendimi ka një frekuencë vibrimi. Madje frekuenca e vibrimit të mendimit është e jashtëzakonshme, shumë e madhe. E kalon çdo lloj specie që njohim neve deri tani të paktën. Në momentin që neve mendojmë pozitivisht dhe gjëra pozitive, ne përballemi në jetë me gjëra pozitive. Në momentin që neve mendojmë gjëra negative, ndodhit që ne përballim janë të tilla. Në momentin që neve mendojmë intensivisht në mënyrë pozitive, dhe këtë e bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, pra duke menduar ditë për ditë sikur ti arrin, sikur ti jeton gjërat që ti dëshiron të arrish në jetë. Në këtë mënyrë, kjo kthehet si një dua e fuqishme, si një lutje shumë e madhe. Dhe Zoti në Kur'an thotë për shembull që mu lutni mua që t'ju jap juve. Vet profeti Muhammed i këshillon besimtarët musliman, i thotë që kur i luteni Zotit, lutini atij me besimin e plotë që ai do t'ju japi atë. Edhe studiosit e ndryshëm mendojnë të njëjtën gjë. Për shembull, një shkrimtar, Paulo Coelho, tek alkimisti, na thot neve që në momentin që njeriu e do diçka dhe e kërkon atë me gjithë zemër, atëherë gjithë universi punon që t'i japi atij. Prandaj kërko. Kërko nga Zoti sepse ai do ta nënshtrojë dhe do ta sjellë gjithë universin në shërbimin tënd. Imagjinata na ndihmon neve shumë që të afrojë atë që është në realitet me atë që është në imagjinat. Pas kësaj, ne veprojmë. Dhe ky është një hap tjetër i rëndësishëm. Të ecim në atë drejtim të ëndrave tona. Le të themi hapi i katërt i joni është që neve të veprojmë. Dhe këtë ta bëjmë pastaj në mënyrë të vazhdueshme, që ky është edhe hapi tjetër, hapi i pestë i joni për të realizuar ëndrat tona. Në momentin që neve jemi konsistent, në momentin që neve jemi të vendosur, në momentin që ne atë që e ëndrojmë, atë që dëshirojmë, atë që kemi si synim ton, atë që imagjinojmë sikur e jetojmë, dhe në mënyrë të vazhdueshme ditë për ditë bëjmë diçka, shumica këtu mund të dorëzohen, sepse e shikojnë të vështirë. Por në momentin që neve bëjmë gjëra të vogla, po i bëjmë ato në mënyrë të drejtë për drejtë dhe ditë për ditë, atëherë ne do të arrijmë shumë më tepër dhe do të përmbushim ëndrat tona. Sepse në këtë mënyrë ne organizojmë veten tonë, ne disiplinojmë veten tonë, ne i japim mundësinë trurit që të punojë për ne, imagjinatës që të punojë për neve, gjithë vetdijes tonë që të punojë për ne. Dhe në momentin që ndodh kjo, ne duhet të jemi mirënjohës. Ta shijojmë çdo moment. Të jemi mirënjohës ndaj Zotit që na ka dhënë këtë mundësi që neve të arrijmë këto gjëra. Kurani na tregon që në momentin që neve na mbërthen kjo ndjenjë e mirënjohjes, atëherë Zoti do na shtojë mirësitë dhe do të na bëjë neve që të arrijmë akoma më tepër, të na lini dëshira të reja, synime të reja, qëllime të reja. Nëse do t'i përmbledhim të gjitha këto, e para, të dëshirojmë. E dyta, të kemi një qëllim, pse e duam. E treta, ta imagjinojmë, ta përfitrojmë, ta meditojmë atë që neve duhet të arrijmë. E katërta është që të hedhim hapa konkret, të lëvizim,
të hedhim hapin e parë dhe ashtu hapat e tjerë. E pesa, të jemi të vazhdueshëm, të jemi këmbgulës dhe të vendosur që të arrijmë qëllimet tona. Dhe e gjashta, të jemi mirënjohës dhe të jemi falendërues, dhe Zoti do të mëcojë që të arrijmë shumë e më shumë dhe do të shikojmë që jeta jonë do të ndryshojë për mirë. Sekretet tjera herën tjetër. Deri atëherë, miropafshim.